Fitoria me Tiranën e ka rritur optimizmin, por në të njëjtën kohë ka ndryshuar gjendjen psikologjike tek basketbollistët e Vllaznisë. Të martën ato luajnë ndeshjen e radhës në Ligën Ballkanike përballë klubit i Bartë Rozhajës e menjëherë më pas në fundjavë prisin Teutën e Durrësit. Trajneri i ri, kroati Vladimir Ivankovic, tregon se parimi i tij është rritja e nivelit të lojës në skuadër, pasi synimi i Vllaznisë është titulli kampion. Skuadrën nuk dua ta ngarkoj shumë për këtë ndeshje. Lojtarët e mi kanë parë ndeshjet e kundërshtarit në shtëpi. Parimi im është të rrisim nivelin e lojës. Ne duam të luajmë lojën që duam ne dhe të fitojmë ndeshjen. Nëse luajmë si ndaj Tiranës, nuk ka shumë ekipe që mund të mbajnë lojën tonë. Sa i përket përballjes me Teutën, ne jemi ekipi më atletik në Shqipëri dhe nuk ka ekip që mund të na ndalë. Disa skuadra mund të kenë 5 shën më të mirë, por asnjë ekip nuk ka 12 lojtarë që mund të kontribuojnë dhe të japin maksimumin. Këtu kam ardhur për titullin kampion. Ardhja në Shkodër e quaj një eksperiencë të mirë, ndërsa flet për situatën si e gjeti ekipin. Është një eksperiencë e bukur këtu në Shkodër pas një periudhe prej më shumë se një viti në Islandë. Kur erdha këtu ekipi nuk ishte mirë moralisht. Ishte si një gotë të thyer dhe duhej që këto copa të bëshim bashk. Kemi bërë 15 orë ultim në Bullgari dhe ishte ditë ndeshje. Siç e keni parë dhe ju, kam aktivizuar të gjithë lojtarët në të dyja ndeshjet. Shumë trajnerë thonë që kjo është e pamundur, por mund të them se të gjithë lojtarët e meritojnë të luajnë dhe vazhdojnë këtë rrugë. Të gjithë mund të kontribuojnë për skuadrën. Ju e patë edhe ndaj Tiranës që lojtari më i mirë Perine luajti vetëm 15 minuta dhe fituam 33 pikë diferencë. Gjithashtu Faslia nuk kishte luajtur shumë në ndeshjet e mëparshme, por në kryeqytet luajti 15 minuta dhe kemi bërë diferencën. Më rëndësishme është që lojtarët dhanë maksimumin në fushë. Edhe talenti i ri, Elian Memçaj, që tekniku i ka besuar një vend në skuadër, është besim plot tek rezultatet pozitive në vazhdimsi. Në i vetën shumë mirë, sepse në të lonë edhe maksimumin, o du me fitu besimin e trenerit. Shumë eksperiencë mirë, sepse angazhon të dy ekipet, marra dhe minuta, dhe do tjetë shumë mirë për të ardhën. Po, kena më shumë besim, moralisht jena shumë më mirë, si që tha dhe vetë treneri, kam dëmat lojtarë, kjo gjoja një në gjoja më të mirë, dhe më thonë që një trener mund këtë. Pas Teutës në fundjavë, Vllaznia ka dhe një ndeshje të mërkurën e ardhshme me Goga Basket për të mbyllur këtë fazë të dytë të kampionatit të basketbollit.